48 часа от приемот на... Комисиони Шетрори згjedhjeve i konfirmoi listat e kandidatëve për deputet për zgjedhjet e parakoshme parlamentare me 5 qershor. Antarët e KSZ-s konstatuan se listat e koalicionit të udhëhequr nga VMRO-DPMN-ja nuk përmbajnë parregullsi. Pas kontrollimit të listave të dorëzuara për kandidat për deputet, KSZ konfirmoi se listat nuk përmbajnë parregullsi. Në listat e kandidatëve për deputet të dorëzuara nga Lëvizja Popullore për Maqedoninë, kryetari së cilës është Janko Baçev dhe nga Partia Socialdemokrate Branko Janevskit, KSZ-ja, siç theksoi kryetari Çiçakovski, ka konstatuar parregullsi të ndryshme. Për shkak të kësaj, ai u bëri thirrje përfaqësuesve të partive që në afat prej 48 orëve t'i përmirësojnë parregullsitë, ndërkaq KSZ-ja sot nuk ishte në përbërje të plotë. Munguan antarët e LSDM-s, Violeta Duma, Igor Milev, si dhe Subhi Jakupi. LSDM-ja, BDI-ja dhe PDSH-ja nuk dorëzuan listat në afatin e parashikuar. Talat Xhaferi nga BDI-ja, në edicionin e mbrëmshëm të emisionit Klik Plus, në pyetjen se si do të veprojnë antarët të BDI-s, tha se ata në funksionet të cilat i kryejnë, kanë të drejtë të revoltohen. Antarët e zgjedhur në parlament, si çdo një i zgjedhur tjetër, i kanë të drejtët e revokimit të funksionit që e kanë, që e ushtrojnë. Pa marrë parasysh normat të ligjore që... Po të shfrytëzojnë të drejtë, zëtri. Po që se situata e kërkon që të shfrytëzohet ajo e drejtë, s'do mend që dhe e shfrytëzohet për atë punë, është përfaqësuesi subjektit politik të cilë dhe prezenton atë qeaj. Për çfarë arsye atëherë ka përcaktuar subjekti politik? Për të mund të jetë në vijë të përcaktimeve dhe konkludimeve dhe kërkesave të subjektit politik. Në një situatë të këtillë, zgjedhjet nuk do të kenë legitimitet të plotë dhe nuk do të jenë zgjedhje të vërteta, tha komunikologu Petar Arsovski. Në listën e kandidatëve për deputet nuk janë Gordana Jankulovska dhe Mile Janakievski. Kjo, sipas Arsovskit, është kalkulimi brendshëm partiak. Sigurisht që kjo është kalkulim partiak, për atë se kush prej tyre të figurojë në listë e kush jo. Shoqë në listë nuk janë ata që paraprakisht dhanë dorëheqje, ndërkaq nuk mendoj se kjo nuk ka të bëjë me abolimin. Mendoj se për bashkëpunëtorët e afërt të tij, Gruevski do të gjejë ndonjë vend. Arsovski nuk e përjashton mundësinë që shtyrjet e zgjedhjeve VMRO-DPMN-ja ta fusë në pazar me kushte tjera, respektivisht me mos tërheqjen e abolimit. Pas dorëzimit të listave, Arsovski thotë se tani është më e vështirë gjetja e kompromisit për të gjitha çështjet e hapura. Për ndryshe në listat e kandidatëve për deputet të koalicionit të udhëhequr nga VMRO-DPMN-ja, nuk figurojnë emrat e bashkëpunëtorëve të afërt të Gruevskit, siç është Gordana Jankulovska dhe Mile Janakievski. Ndërkaq aty janë Trajko Veljanovski, Zoran Stavrevski, Elizabeta Kančevska-Milevska, si dhe miqtë të tjerë të vjetër, Amdi Bajram dhe Ivan Stojilković. Për ndryshe ekipi televizionit 21 provoi të kontaktoj me përfaqësuesit e VMRO-DPMN-s, por ata nuk ishin të qasshëm për të shpjeguar vendimin e partisë të tyre.